bot, nuk ta shuria si e ta ma. Koa më për neska ko, jo. Ja, o, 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 ja, o, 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 ja, o, o, o. Më për neska ko. Atëran, aeroplanim, në pispagrit atë shpirtit tan, me bëryna në gjithën sot. Ata që t'jesh si tonin dot, por të t'jesh me s'kan rëndësi. Te kro të krasuaru për t'pin, më të nesër me nuk do s'jellin që vesh pres pa shpres në marësi. Voilà, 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 voilà,
Faleminderit.